pishman s'jam për asgjë. Jam pishman që nuk kam pranuar më përpara të vi në Big. Vërtet? Apo që ke marrë dhe një ngjyrë nga kjo ndjekje në diell? Neda, ti dhe Po, urdhro. Ti dhe Laerti keni patur momente fërkimi Jo, më jo. metaforik, oral, gjatë qëndrimit ti këtu dhe ai atje, apo jo? Po, në fakt, si me çdo banor, unë mendoj, Ledion, Jo, me këtë një çik më shumë, se. Unë mendoj që me çdo banor kam patur dhe momente shumë të mira ku kam thënë gjërat shumë të mira dhe pozitive që kam menduar, po sigurisht se më drejtën nuk ja kam përtuar as kur kam menduar për të thënë kritika edhe për të qortuar në thonjza lojën. Dhe Laerti sonte është këtu, unë nuk dua të merrem me lojën, sepse pikërisht ti e the që kemi postin. Dua të merrem vetëm me faktin që jam shumë e lumtur për disa njerëz të cilët mund ta gjejnë veten tek ty, Laert, që një figurë si e jote arriti në finale. Faleminderit. Dhe vetëm me këtë pjesë dua të merrem sot edhe të të them sonte.